si pas projekt ligjit, kush është pro, tre kundër, asnjë abstenim miratohet. Ashtu si që ishin dakordsuar Gjiknuri dhe Bylyk Bashi në këshillin politik, deputetët e Komisionit të Ligjeve miratuan pa ndryshim marrëveshjen e 5 qershorit. Ndryshimet në kodin zgjedhor u miratuan nen për nen dhe në tërsi me disa ndryshime teknike të dakordsuara, por për deputetet socialiste të pakicës parlamentare, komisioni kishte vetëm detyrën e noterit dhe respektimin e procedurës parlamentare pasi të detyruar nga pakti me PD-n nuk mund të bënin ndryshime. Kemi rënë dakord edhe në marrëveshje për të mos pasur keqkuptim, nëse ka probleme të teknike legislative, sepse këto ndodhin në projekt ligje, për gjëra që nuk ndryshojnë kuptimin dhe përmbajtjen, ne kemi rënë dakord që të rishikojmë ato. Miratimi i projekt ligjit erdhi një ditë pas takimit të kryeministit Rama me përfaqësuesit të PD-s në Këshillin Politik, dhe tashmë ky dokument pritet të shkojë në seancën plenare për të marrë votën e 84 deputetëve. Por paralelisht, socialistët vjojnë të jenë të bindur të mos tërhiqen nga ndryshimet kushtetuese të cilat po mbrohen më shumë nga mazhëranca sesa nga nismëtarët e pakicës parlamentare. Madje vetë kryeministri Rama me anë të një statusi në Facebook e ka bërë të gjallë sa hapja e listave. Është rëndësishme për ta, por prekja e kushtetutës pa miratimin e opozitës së bashkuar ka shqetësuar jo pak ndërkombëtarët. Për më shumë se 60 minuta, ambasadori amerikan Yuri Kim ka zhvilluar takime në kryeministri për t'i bërë të qartë qeverisë së majë qëndrimin në Shëbas, por burime bëjnë me dije se përveç Ramës Kim ka zhvilluar edhe takime me zyrtarë të tjerë në selinë e qeverisë për çështje të lidhura me sigurinë. Madje në të njëjtën kohë me diplomatën në kryeministri ka qenë i pranishëm dhe kreu i shish Helidon Bendo.